Nuk është e vështirë, as nuk është e jashtëzakonshme, as nuk merr me qenë njëri më i mëshëm në botë me studiun i shkencë. Edhe kur po flet për shkencën, fjolla e ka në mendje matematikën. Në këtë edicion të podcastit të flasim, diskutojmë pse numri i studentëve që studiojnë shkencat natyrore është dukshëm më i vogël se sa në shkencat tjera dhe sa kanë ato perspektivë në Kosovë. Sipas Agjencisë së Statistikave të Kosovës, për vitin akademik 2021-2022, studimet në shkencat natyrore dhe matematike kanë nisur 396 student apo 2.1% e totalit të gjithë studentëve. Numër më i vogël i studentëve sesa për shkenca natyrore është regjistruar vetëm në fushat e bujqësisë, pulltarisë, peshkimit dhe veterinarisë. Në to janë regjistruar 291 student apo 1.6%. Këtu përfshihen universitetet publike dhe kolegjet private. Për dallim prej këtyre fushave, mbi 5.000 student shembull janë regjistruar në drejtimet biznes, administratë dhe ligj, apo 28% e totalit të studentëve. Por pse është numri më i vogël i studentëve në këto fusha dhe sa ofron Kosova mundësi që të studiohet në to? Do të bisedojmë me profesorin Avni Berisha nga Departamenti i Kimisë në Universitetin e Prishtinës, i cili është përblyer për kontributin e dhënë në shkencë me çmimet shkencëtari i vitit dhe shkencëtari i ri i vitit. E ftuar është edhe Fjolla Azemi, e cila 8 vjet më parë ka studiuar për matematikë financiare. Kjo 27 vjeçare tani punon si analiste e të dhënave. Përveç studimeve bachelor në Universitetin e Prishtinës, Fjolla më pas ka studiuar për master në Universitetin Bentley në Boston të Shteteve të Bashkuara. Fjolla, të kthehemi mbrapa në kohë, pse keni vendosur me studiu matematikë financiare? Pyetja shumë e fill për kur e mendon un kom studiu matematikë financiare i bjam para 8 vjetë. Arsyeja kryesore pse kom vendosur me studiu matematikë financiare, çfarë ka qenë se nga përshim matematika shumë ka pëlqy, më ka pëlqy ideja që po du me gjithë probleme, që ajo problem solving ability me pas gjillume dhe matutje, edhe ka qenë një prej fushave që ka rahatu mas shumë të në qatë aspekt. Do me thonë, më ka pëlqy shkencat egzakte, më ka pëlqy me pas një rezultat prej shka bëj dhe me u pasha i rezultat dhe me ditë që më fun, që kjo është gjithja edhe me qëtohive me shku. Dhe matematikat pak të mu ma ka fru dhe ta. Po, pse Fjolla keni vendosur me studiu për fix matematikë financiare? Pse jo matematikë, po matematikë financiare? Çka është matematika financiare? Për nive si nuk e din. Po, pyetje shumë e mirë. Matematika financiare është një drejtim që të ofron aplikim të matematikës në financa dhe në kontabilitet. Do të thonë, bjen është matematike aplikume në në financa dhe në kontabilitet. Po, a e para gjyku, cilat kanë qenë komentet kur ju ke tregu familjes, shoqërisë që ke vendosur me studiu për matematikë financiare? Para gjyku, nuk e di a më i më thonë, po egzista një farë teorie që Kosovë kur të që i trebe njerëzë që i të studiu matematikë, ose këtë farë të shketa, ose nëse jenë të gnek, automatikisht mendojnë që jeshtë shumë i menqëm, edhe pysin a i pytje me nëzirë kalkulatore sa bujna që shkojnë. Ose, kur do që ka na i këse problemi në baza ditore që s'po di sa bujnë 370 plus 284. Presin që me ditë. Dush me zhjimin, po, 60 sekundash. Po jo, para që kemi o bile komuniteti njërëzë, si të mështë që e studiojnë, jënë shumë për krasë dhe të e pas parasysh që nuk është edhe sa një ma i letë me studiu. Pyetjen para që kemë e mendova ma shumë në atë aspektin që në kohën kur është ky bumi me teknologji informative edhe me disa profesioni që potencialisht mund të kenë ma shumë perspektiv, në atë aspekt e mendova, atë kanë thonë që ndoshta pse nuk po shkon me studiu x, y profesionin, po qka kime bo me matematikë financiare?
Pai po, po. Po me një të pak të më paratet vite vë mu ka qenë shumë e pa qartë rjedha se ku ka me shku me matematikë financiare. Edhe pse ka shumë opcione, edhe pse e kemi ditë që mundemi me u lidhë shumë kushat të ndryshme, por rjedha ka qenë e pa qartë, po më duke që thëtë rjedha se ku mundet me shku studimi në drejtimi tjilë është shumë e drejtë për drejtë. Definitivisht ka pas njerë që kam pas pyetje të tila, po prapë se prapë, po më nej, again, para 8 vjetë, o do është gjithmonë me peshu që ato që a kam e pas perspektivën në Kosovë për një drejtëm të tila. Ku mundet më kyç një student që e përfundon matematikën financiare, në çka mundet më u kyç? Para se me tregu se ku mund më kysh një student që studion matematikë financiare, kisha dosh me tregu që ka unë mendoj që duhet me pas një student që dënë me studion matematikë financiare. Edhe ju pa qëllim, e përmenda në fillim qatë aftësinë edhe qatë dëshirën për me dosh me gjithë probleme. Për shkak se me studiu në një Universitet Prishtinë në këtë rrasë dhe me studiu një shkenë stilë, normalisht që nuk është krejt letë dhe vaj edhe krejt nuk shkojnë fidelit ka njerë që shtë ande, për shkak se ka shumë sfida që të dalin rrugës. Edhe veç duhet me dasht që ato që të jetu e bo, dush me dasht që dasht për thëmë, dhe më thëmë, veç me dasht me zhjith probleme, dhe kime më rima dhe edhe me zhjith dhe probleme, dhe qysh me go around it. Qka ka mas matematikës financiare, une pa e tregoj rrugën që une kom zhjith, po ka kolegë tjerë që kanë zhjith rrugë të tjera, unë kom zhjith me u fokusu fillimisht në statistikë. Nuk më me thonë që e kam ditë çka po du, momentin që kam kryer shkollën, që kam kryer fakultetin. Që shumë orientu fillimisht është që fakultet kam pas lanë si ekonometria, statistikat, kam pas lanë si teori e lojrave, që për mu kanë qenë shumë emocionu se me pas, dhe më thonë kam përqy te për shumë edhe jam ullë edhe i kam su edhe mas fakultet, edhe kam unu me mësu dhe sanë edhe që janë përfshinë të abuzët të se në qka kemi qenë të mësu. Kështu që qajo kun sa një parë që e komendu, po të mu orientu në statistika, po të mu orientu në ekonometri. Puna e parë që e kom bo mas që e kom kërë shkollë, ka qenë e bazu me mate për në hulljum tem, po kuantitate, dhe me thonë në pjesën numerike të hulljum timet. Kom bo analizem për po edhe mandej edhe për shkrem, edhe interpretem, edhe krejt raportime që vjen me një hulljum tem. Qashtu është qysh une kom fillu paka shumë karrierën tem profesionale që mu ka lidhë me shkollën që e kom kry. Mas që asaj përvoje, e kom po që ajo që e kom su në fakultet, mandej im lidhë te për mire dhe që ta është në aplikime një prej fushave ma dashtuna dhe ma famous të momenti që është data analytics dhe data science. Edhe e kom po që po më pëlqen ma shumë që ajo pjesë, po du me bo zgjidje, po më pëlqen me bo zgjidhje për biznesin që janë krejt data driven, edhe jo më orientu prapë në qatë pjesë. Edhe mu i me thunë që, sidomos në pjesën e shkencës, në data science, mu i me thunë që, po akti që kom studiu matematikë financiare, ma ka bo te për ma të letë me i kuptu krejt që ka ndodhë mrapa, edhe qysh, s'ka me përdu, në momentin që përdojmë, të e puni model, se për përdojnë qatë model, ose qëpar modelit tjera mu i me përdojnë, që kur kthejna mëra pa në kohë, kur i kom su që ato sene, me dhënë drejtë nuk e kom ditë ku kom i apliku, nuk e kom ditë që shkom e i përdojnë. E, a mendon që ndoshta vetë institucionin, këtë rast Universiteti i Prishtinës, ndoshta duhet flasë më shumë në aspektin se ku mund të inkuadrohen trinjt që përfundojnë një drejtën tjilë? Definitivisht, mendoj që fakulteti është dosh me pas një farsin ku mes syllabuseve që i ofrojnë edhe që ka të lip tregoj punës më afari, edhe i vdo është që studenta në pas një punë praktike që me ditë qysh me i apliku sa në që janë të i mësu. Sepse shpesh dalim në teori të thotë që i mësojmë edhe shpesh nuk e dim ka kemi me bu me tu në qatë moment. Pak të më para 8 viteve, nuk e di qysh është tash, ndoshta diçka ka ndryshuar, po kur unë kam kryer shkollën, na nuk i kemi qenë të obliguar me punë praktike ose diçka çfarë të shoh projekti lidhen me çka kemi qenë të studiu, mos tam 80-90%
E sa neve që kemi mësu kanë qenë teorike, do më thonë nuk kemi prek kur gjë në aspektin që hej, që kjo është një case study që kemi për qëtë ekstan që kemi të mësu, hajde po munduemi me zgjithë për qëtë case study, që ka po aplikojmë që to. Do më thonë që, ka, që kjo ka qenë një prej mangësive që universiteti, të pak të ndrejtimi që unë e kom studiu e ka pas në kohën kërë unë e kom përfundu studimet. Edhe një mangësi tjetër që është, është që jo që të mund, programet janë të përditësume në çka çka është aplikueshme ditë sotet. Jo gjithmonë të verat me të cilat mësojmë janë të aplikueshme me çka është aplikueshme sot. Edhe më sa ruaj, domethënë kjo është një prej fushave që është tu evoluu from fate. Domethënë nëse nuk e ha, nëse nuk e ka hapin dana 1 vite, 2 vite, sa ne ndrojnë te për shkak, nuk i përdorim ose vetë një, nuk i përdorim metodat e njëjta. Nuk i përdorim më teori të njëjta, ka dalë dikush e ka ardhur një teori që na ne shtamsojmë për të. Edhe është shumë e rëndësishme nëse jo syllabus ndryshimi, syllabus dhe pak profesorat me qenë të përditësuar në çka ato ndodhin në tregun e punës. Sa e bën të vështirë ky fakt studimin e këtyre shkencave në Kosovë, sa mundet me qenë motivuese për të rinjtë që me i hynë këtë drejtim? Tu i pas parasysh sfida që i përmende. Me qenë shumë reale, krahë sfidave, po mendoj që to janë sfida që çdo shkollë përballet me to, dorë në zemër. Pse po them që të thënë se, prap, është një shkencë që tu evoluon shumë, nëse zgjedh drejtimin që jo më zgjedh anë. Tu evoluon shumë, tu ndrysh shumë, edhe jo gjithmonë shkollat i kanë mundësitë për me ndrysh, syllabuset e programet tu bazu në evoluimin e tyre. Edhe gjithmonë ajo merr kohë, edhe nuk është atë kanë aprovime, kanë sene që nuk pohën çfarë shpejt sa është evoluon fusha. Të e lonë mangësit o anash, again, gjithë të shkollë mendoj që ka paka shumë përbalet me një tatë sfida. Mendoj që është një prej programeve që ndicionit mundet me lidh gati se mas mirë ti me tregun e punës. Mundet me lidh me qëto fusha që i përmendit dhe tim fillem, fusha që janë është një farhoj për momentalisht për tu, si shkenca kompjuterike, si data science, dhe me thonë qëto që përlidhen me punët që janë prezente më shumë ti momentalisht në Kosovë. Mu që kam ka ofru, që kam ka mësu më shumë ti që ka komarë në prej Universitetit Prishtinës dhe që ka komarë prej matematikës financiare është që në një, ma kam mësu kulturën e punës edhe mësimit. Që ajo ka qenë shumë e rëndësi për mu, do me thonë me di që te për me mri një sen, kime kalu në për shumë hapa edhe që ta janë hapa që kime kalu në për tu. Kom pas akses në profesora që kanë qenë shumë të mirë. Disa profesora normal kanë qenë shumë teorek, ndërsa kom pas edhe profesora që kanë qenë, e kanë prit tregun e punës edhe kanë qenë pak ma realistik në qato sene që i kanë këtu, kanë qenë pak ma inovativ, në kanë tregun platforma që na nuk kemi, kemi pa për para, se kemi di që shrydojnë. Që që menoj që, menoj që studimi i shkenca dhe me mentalisht, në Universitet Prishtinës është definitivisht i avlen, edhe definitivisht i merë shumicën e sene që i kishe marë, në qëfar të shkollë që i kishe shku në Evropë, ose ku do tjetër, për shkak se paga shumë edhe Universiteti Prishtinës me çka dijon sulavuse që i përdor, edhe mënyrën që shqiptojnë janë të përshtatuna me shumë shkolla shumë të mëdha të Evropës. Shpesh është edhe një paragjykim që nëse ke unë ki studion në Universitet Prishtinës, nuk ki akses shumë në bursa për tutje, ose në shkollim më të tjesh me ki pak ma pështirë për me vazhdu. Për du mi, kri, mi, mi, mi përmen vesh dy mundësi që onë i kom pas, tu e tu studiu, në ne, sa kom qenë në Universitet Prishtinës, e ki mundësin për me shku edhe me po exchange me programe si Erasmus e në shkollat në tjera ku do në botu. Në përshama bata pas mundësi me shku në Polioni, për moment fundi s'ku pa të bo që atë që u punë, për du me kallu që eksistan mundësia. Dhe e dyta unë sa po e kumë kry studimet në Bentley University në Boston, Massachusetts. Unë e qëshkom rri në Bentley ka qenë për mes bursës e KF-it. Edhe një paragjykim gjithi me fundi ka qenë që studentat e UPS nuk e marrin, nuk i fitojnë bursat të tila që nuk është asfak e vërtet. Edhe prapë që kështë një prej sanëve që pëse desha me përmend që unë kom studiu di ka jashtë dhe kom pas mundësi tjera për me qësoj të Amerikës është që mu që aja dukën ka qoqë aty. Nuk kom qenë, unë nuk kom kur gjë ma special se
Shka të që kanë trituan ta, shka qenë, sa në që unë i kom super, mas që ati edukime, e kom kombinu me tregun, kom punu në stop, do më thonë, sa kom qenë të studiu, kom punu në stop, jo mundu me apliku që ka kom pësaj, edhe që ajo më kam rimu me mi aksas në edukim një ashtë Si pas jush, pas që vetë keni kalu në për atë rrugë, pësa është rëndësishme me i studiu shkencat natyrore dhe pëse me ndonë që është trendi në ullje me sa po e shojmë i studimit të këtyre fushave? Mendimi jam pse është e rëndësishme me studiu shkenca natyrore, prapë lidhje dësh definitivisht kërkesa e tregut punës. Është një prej mënyrave që është mas lidhje, unë është me u kap në treg punës edhe dyta, unë është me pas shumë, po më ne, ko hapsim për gjithë shka. Do të thonë që farë të shkenca që të e studion, është shumë lidhje kompanit, sidomos kuda, jo veç në Kosovë, kuda jënë kërkim vazhdimisht për shkencëtar. Dhe shkencëtar këto pej po i po i pishti krej çdo fusha, domethënë të shkencave që janë potenciale për me studiu edhe çfarë do profesioni që zgjedh mbrapa aty në shkencave. Që kjo është një prej arsye kryesore, domethënë që mendoj që triti çdo është me konsideru edhe me pas parasysh. Mendoj që për të ardhmen që çfarë do drejtimi që zgjidhet është e pamundur mos me shti një copë shkencë, një copë artificial intelligence tash, mos me ditë një copë të analizimit do ara pa mundën të më thonë për të profesionit që zgjidhe sot, më të me kalu në përshkencë. Në shta një prej arsye pse njerës edhe të rritë nuk janë të i konsideru për mi studiu, mundën me qenë është para gjykimi se janë pak ma të shtira, ose faktikisht janë pak ma të shtira, lypin pak ma shumë punë për me u marrë me to, nështa edhe, se ti, nështa edhe, kur jenë klasë 12, je pak i ri me vendos dhe me i hi një fa rrugës që është pak ma e komplikume se sa rrugët e tjera. Po, flasim për këtë paragjykimin, pra, është realisht shumë shumë e vështirë, se me gjitha ta, jo është e mundshme, ju e keni përfundu studimet, nuk është diçka jashtëzakonshme, supozoj. Nuk është e vështirë, as nuk është e jashtëzakonshme, as nuk merr me qenë njëri më i mëshëm në botë për me bu një shkencë, me studiu një shkencë. Unë mendoj që është veç një miks i përkushtimit edhe punës të vazhdueshme. Do të thonë, krej çka duhet kur e studion një shkencë të tillë për mendimin tim, për veç me qenë konsistent në çësh mëson. Do të thonë, nëse vendos në studiu diçka të tillë, nuk mundesh më mësu veç në fund semestrit, ose nuk mundesh më mësu veç në fund kur e keni problem. Që do është me qenë konsistent në mënyrën që është shumë sanë, është do është me kohë sanë që e bënë qdo të ditë. Po po më doko që kjo është një sanë që është pjesë na prishmërive tona dhe kulturës tonë, punës. Unë e ditën e parë, e kom përfundu masterin në business analytics, dhe ditën e parë që kom shku një gjëra të shkollës, kam thonë, masteri është një full time job, të me thonë, nëse te ki marë 4 janë për semestrin, logaritë që të pak të 10 orë në javë, si dush me i dediku për një janë, që pi bja nëse ki 4 orë, ki 40 orë, edhe është një full time job për studentat. Dhe që kem ka rezonu te për mirë edhe me kur këtë ishna tash në studimin e shkencës e matematikës në UPA. Të me thonë, na ka njerë harrojmë që për me studiu është një full time job edhe për me studiu një shkencë për mënimin tam që kjo është të më thonë mesazhi kryesor. Të me llogarit që ki me kalu kohë të i bëu detyra, të shme llogarit që të shme i kalu kur të mësu, të marr me një lëndë, jo veç 2 orë ligjërata që i ki edhe në fund një problem. Të më thonë që ajo të pak të për matematikët nuk është mënyra për me kry. Ndonë se po e vrej vullnetin e juj edhe në njërën se se ju po sharoni, po ju po së pozoj që nuk keni pendu pse keni studiu në këtë fushë. Jo, as pak. Bile e rekomandoj që njerës me ishqyrtu sa ma shumë studimin e shkencave të tila. As pak. Normalisht i ka qenë e vështirë. Edhe nuk e ka pasri edhe në matë mirën. Po, tas nuk ka qenë bashkë. Normalisht i ka pas fida. Në njerë këmë thonë, qysh është tina vetën. Në edhe jam bile më hartoni shpreje. Ma ka mu. Te kryte, po qysh e kryte. Me vetën kështë u pata lotë te për shumë. Që ka qenë më sfidusja për ju gjatë studimeve? Me imësu mënyrën që është do profesorë kam funksionu. Se nëse këtemi prapte dhe dy sa mangësi, një mangësi universitetit është që ka shumë profesora, dhe jënë shumë teorikë edhe dhe jënë
mandej shumë praktik. Edhe mandej për mua ka qenë shumë vështirë, unë prapë nuk pëlqen me prek praktikën ti, për shume edhe për çata kom shku matematikë financiare jo. Edhe për ka qenë vështirë mandej me ju përshtat pak shtytyn e teorive të universitetit. Unë çaj ka qenë të s'kam shumë me ulë edhe me mësu teori matematikën. Për mua ka qenë çysh. A bën që të më jesh shumë detyra, krejt të zgjidhe, po jo teori. Që ka qenë sfida jame kryesore, po mandej kur im thënë e shajat që ka përgjypin profesora, që shpo dojnë me i pas, mandej pohët, pohët pak ma e letë. Një sen që shtu kësha dosh me përmente i vëshumë, është për mu përshamu ka qenë shumë ndimushëm, edhe ka qenë shumë letë me pas, me kry shkollën, me kolegë të mirë. Dhe me thonë, unë e di që që shumë kry, ka qenë dhe me thonë, me kolegë të mi, nuk e kom kryve. Imi që një grupë shokë, shoqesh që kemi studiu bashkë, kemi kry bashkë, më tonë detyra, që atë që ka qenë, edhe që aja ka bo, ma ndë eksperiencën shumë qefë, për edhe ka bo shumë atletë, se unë s'kom ditë diqka, kolegu jam ka ditë diqka, ma ndë të i kemi zgjidhë problemet shumë ma letë. Profesori Avni Berisha më ka treguar se pasionin për shkencët e ka pasur që në fëmijë i ri dhe më pas vetëm ja ka dhënë drejtimin atij vullneti. Ai ka përfunduar studimet e nivelit bachelor dhe master në Universitetin e Prishtinës, ndërsa ato të doktoratës në Universitetin Pierre Marie Curie në Paris. Profesor, flasim specifikisht për sfidat që ekzistojnë në Kosovë të studiuarit të këtyre shkencave. Ndoshta mund të na bëni edhe dallimin me që keni përvojë edhe me studime në vendet e jashtme. Po, sfidat më tepër në shkencën natyrore tash po e përgjithsoj, nuk janë vetëm në Kosovë, sepse një numër me pak i interesum ka shi shkencave natyrore është gjithnjë i dukshëm edhe për shtete tjera, pra evropiane. E para ka të bëjë me vështërsinë, sepse thanë, nëse krahasojmë programet të ndryshme studimore, shkencët natyrore megjithatë kanë një nivel vështërsie më të lartë, pra një vështërsi edhe një sfidë pak më e madhe. Edhe pjesa tjetër ndoshta që është sfidë vijuese është aspekti i mundësisë së punësimit. Pra, përveç studimeve bukur të vështira, tani edhe punësimi për momentin, me gjithat ka shpresa, pasi që një pjesë e industrisë nuk funksionon, është po ashtu një problematik e veçantë. Në aspektin e pjesës studimore, pra në aspektin e konditave, kushteve, nuk është problematike, pra studimet bachelor, ekzistojnë kushtet, po flasë për shkencat e natyres, për pikrisht për fakultetin e shkencave, ku jemi ne, dhe këto kushte bëhen me të pakta sa më i lartë shkohet në nivel studimi. Pra, në master jemi në nivel mesatarisht mirë me kushtet praktike, ndërsa sfidë më e lartë do të jetë niveli i doktoratës. Po, profesor, sa mendoni ju që ka kushte në Kosovë për studim të këtyre shkencave dhe sa është inkurajuese situata aktuale për me nxit të rinj që me studiu në këto fusha? Për nivellet themelore të studimit, kushtet janë pothuajse identike me kushtet që ofrojnë programet të ndryshme në shtetet të ndryshme. Po flas për studimet bachelor dhe derin master të caktume edhe për studimet master. Pra, kushtet ekzistojnë. Pjesa tjetër, sa ekziston optimizmi i studentave për me studiue, shumicën e rasteve, studentat që vinë në shkencë natyrore janë ata studentat që e kanë pasion. Pra, e para, nuk paraqet sfidë studimi sepse është pasionit të studentat tanë. Pjesa tjetër, që është e përbashkët edhe me tregun e punës në Evropë, është gjithmonë numri në rrënjë i studentave në shkencë natyrore. Se ta, vështirësia është me lartë se në programe tjera, ndërsa mundësia e punësimit shpeshherë nuk është idealja. E kjo është problem, mendoj që i përbashkët edhe i Kosovës edhe një pjesës të madhe të Evropës. Ku mund të gjenë më pas vetën studentët e kimisë apo edhe të shkencave tjera matematiko-natyrore? Qëfar ofrën tregu i Kosovës, qëfar vendet punës potencialisht mund t'i kena ta pas studimeve? Por
jap një pasqyrë ndoshta të përgjithësume vizavi shkencave matematike natyrore. Duhet të theksohet këtu se ka programe ku mundësia për punësim është pothuajse 100%. Pra, ekziston mungesë të kuadrave, sidomos, po i përmendi, programi fizikës është mundësi ideale për të studiuar, kuptohet që nivel vështërsie ekziston në përgjithësi në shkencat natyrës për studim, por mundësit e punësimit janë të mëdha, sidomos në aspektin e mësimdhënies. Po ashtu e njëjta situatë që ndron edhe me matematikë, pra, këto dy programe, punësimi pothuajse është i garantuar. Pjesë tjetër në fakultet shkencave ne ku jemi, është edhe programi i shkencave kompjuterike, ku është kërkesa jashtëzakonshme dhe qysh ndoshta prej vitit parë studentat vetë punësojnë në mundësi të ndryshme punës online e kështu me radhë, dhe kimia, në këtë rast me biologji, përveç mundësisë punësimit në ciklin e ulët ose me të ulët se universitar, pra në aspektin e edukimit, ekziston mundësia e punës në laboratore të analizave, mundësia e punës në institute, përfshirë institutin e forenzikës, institutin hidrometeorologjik, agjencionin e veterinës dhe ushqimit, e kështu me radhë. Çfarë duhet dinë studentët e rinj? Pse është mirë sipas jush të studiosh shkencat natyrore? Ajo çka është e rëndësishme ose kruciale në këtë rast është plotësimi i njohurive ka shi pasionit e tyre, mundësia që të plotësojnë veten me studimet e doktoratës, mundësia që të jenë jo vetëm pjesë e tregut të punës lokal, pra tregut të punës në Kosovë, po të jenë pjesë e tregut të punës edhe në Evropë. E përbashkëta e dy mysafirëve ishte që pasioni edhe përkushtimi për studime janë ndër elementet kyçe për të pasur sukses në të studiuarit e këtyre shkencave. Të dy thanë se këto studime kanë edhe perspektivë në Kosovë, nëse realiteti nuk është i njëjtë për secilën deg. Kosova ka një popullsi të re, me një moshë mesatare 35 vjeç. Por, të dhënat e Agjencisë së Statistikave të Kosovës tregojnë se afër 100.000 të rinj të moshës 15 deri në 24 vjeç nuk ndjekin as shkollim, as ndonjë trajnim dhe nuk janë punësuar. Ekspert i çështjeve ekonomike Ismet Mulaj, njëherësh ish-ministër i Tregtisë dhe Industrisë, pati dhënë muaj më parë për Radio Evropa e Lirë se arsyeja që Kosova ka këtë numër të rinjve që nuk janë as në shkollim, as në trajnim dhe as punësuar, qëndron tek edukimi dhe trajnimet që ofrohen. Faleminderit që dëgjuat edhe këtë epizod të podcastit të flasim. Epizodet tjera do të mund t'i dëgjoni në llogaritë tona në Spotify, Google Podcast dhe iTunes.